si lindi ky pasioni për kickboxing? Rastësisht, duke provuar për të marrë me një aktivitet fizik, nisa ta ushtroj, pak nga pak filloj të më pëlqente më tepër dhe ja ku jam sot. Sa vjeç ishe? 29. 29 kur fillove? Sot. Ja, kur e nise. Kur e nise, pra. 20. Pra 20, ke 9 vite. Pra 9 vite që merresh me këtë pa. Sport. Pra 20 vjeç fillove. Kishe parë dikë në televizor, kishe dëgjuar një intervist. Si filloi kjo qasja? Në atë kohë, kickboxing në Shqipëri nuk është se ishte edhe shumë i përhapur si sport. Thjesht kisha ide në arteve marciale nga televizioni, nga filmat, personazhet. Dhe thjesht të ishte ajo më intrigoj si sport për të aprovuar, thjesht për kënaqësi personale apo për të kaluar kohën.